duke mbështetur qytetarët e Ukrainës, duke mbështetur ushtrinë ukrainase, këtë do ta bëjmë edhe tash e tutje. Sot në summit do të flas për hapat konkret që Kosova po i merr në këtë drejtim së bashku me aleat dhe partner të tjerë, dhe natyrisht do të jemi këtu deri në fitoren e Ukrainës. Këto janë çështje bilaterale, ne gjithnjë e kemi bërë një kërkesë të tillë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë me mirëkuptimin e plot që Ukraina është në një gjendje të jashtëzakonshme, është në gjendje lufte, duke luftuar për lirinë e saj, për pavarësinë e saj dhe për vlerat që janë aq të rëndësishme për secilin prej nesh. Jam e bindur që ai moment do të vijë bashkë me fitoren e Ukrainës.